Shqiptarët në Shqipëri dhe Kosovë janë vëdhezër që tani jetoj në dy vëndet të ndryshme dhe duhet të bashkohen. Kështu ka thënë krej ministri Idi Rama në një intervist për media Serbe. Rama thotë se është për një rajon pa kufin. Nuk i dua kufin me Kosovën, Malin e Zi, Macedonin, Serbin. Duhet të punojnë për të bërë atë të, të ndohë, tha Rama. Nevoja për pajtim është e pashmangshme, dhe sa më shumë Serbia vazhdon të besoj në këto ëndër se kjo nuk kanë dollur, ose se ajo mund të parandaloj atë, do tjetë më edhimshme për të gjitha rama. Si pas ti, Serbia duhet të përbalet me realitetin dhe të pranoj se Kosova është eti pa varur dhe i lirë. Rama thasa e kur nuk foli për të ashtu quajtë rënë Shqipërie madhe dhe se termi i hartuar për të përdorë kundër Shqiptarve. A i tha se beson të se sirbët dhe shqiptarët mund të bënin për Balkanin që farë bëri Franca dhe Gjermania për Europën. Në një pjesë të intervistës, a i foli edhe për simbolin e Shqiponjës me dy koka, duke thënë se kjo nuk do të thot as gjotë të keqe, për të tjerët dhe se është një simbolin njohjes së Shqiptarëve.